Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi me Pagjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të flasim po historinë e një fëmije i cili është vetëm 5 vjeç, ai quhet Skënder Bregu dashur miq, i cili është braktisur nga nëna e tij, Marcela Bregu, 29 vjeçare, është larguar dhe ka lënë djalin te kushurinjtë e bashkëshortit. Janë këta të fundit të cilët kanë bërë denoncimin këtu në emisionin Pagjurm dhe me mua ndodhet në studio pikërisht Brikena Bregu dhe përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ndërkohë që u bë disa kohë që ju kujdeseni për djalin, i cili është vetëm 5 vjeç. 5 vjeç. Dhe është lënë nga nëna. Po. Por çfarë ka ndodhur me ngjarjen? Si ka përfunduar ky fëmijë 5 vjeçar në familjen tuaj dhe nuk e di nëse ju keni bërë një denoncim në polici pikërisht për fëmijën? Ne do ndjekim kronik që ka përgatitur gazetari Frar Drisa dhe rikthehemi në studio. Lë djalin 4 vjeç tek shtëpia e njerëzve të bashkëshortit dhe largohet në drejtim të paditur. Marcela Bregu, 29 vjeçe nga Dibra, prej 5 vitesh është e martuar me Denis Bregun. Vogëlushi prej nëntorit të vitit 2021 është ndarë me nënën e tij, pasi kjo e fundit e braktisi dhe u largua pa lënë gjurmë, duke marrë me vete dhe vajzën 13 vjeçe nga martesa e saj e parë. Kjo zhdukje e Marcelës vjen me njëherë pasi bashkëshorti i saj 30 vjeçar përfundoi në burg në shtator të vitit 2021 me akuzën për dhunë në familje. Vetë kushërira e Denisit, Brikena Bregu, ka qenë prezente në shumë raste kur ai në pije e sipër e ka ofenduar dhe dhunuar bashkëshorten e tij. Kjo e fundit e denoncoi dhe tashmë 30 vjeçari është dënuar me një vit e gjysmë heqje lirie. Edhe pasi përfundoi pas hekurave, Marcela së bashku me vajzën e saj 13 vjeçare që ka nga martesa e parë, vazhduan kallëzimet në polici për Denisin. Ky rast denoncohet në emisionin Pagjurm nga kushurira e tij Brikena. Pavarësisht se ajo ka qenë dëshmitare e dhunës së ushtruar nga kushuriri i saj ndaj bashkëshortes dhe vajzës së mitur, ajo ngre dyshimet se molla e sherrit në gjithë këtë konflikt është bërë një banesë në laprak. Kur kuptoi se nuk mund të përfitonte asgjë nga ajo pasuri e paluajtshme, Marcela lë fëmijën e mitur tek njerëzit e burrit dhe zhduket. Pak muaj pasi bashkëshorti i saj përfundoi pas hekurave, ajo qëndroi tek shtëpia e prindërve në Kamëz, ndërsa dyshohet se më pas u largua drejt Maqedonisë së Veriut, ku jeton motra e saj. Kjo është historia dashumi që do diskutojmë mes ditën e sotme. Unë uroj dhe shpresoj që Marcela Bregu, 29 vjeçare nga Dibra, e cila është nëna e djalit 5 vjeçar, të na ndjeki dhe të reagojë, të lidhet menjëherë me studion e emisionit Pagjurm. Por fëmia 5 vjeçar momentalisht është strehuar te kushurinjtë e babait dhe është pikërisht familja e Brikena te halla e babait dhe është pikërisht Brikena Bregu, që jeni vajza e hallës i bie. Po. Që kujdeseni së bashku me nënën për djalin. Çfarë ka ndodhur e dashur Brikena? Ka ndodhur dhuna familje, aty ka të drejtë ajo, thashë se dhuna familje nuk pranohet. A Marcela është dhunuar dhunë, është dhunuar, po. Është dhunuar. Edhe nga dhuna tepërt, ja aty është. Kjo është Marcela Bregu. Po, Marcela Çunidajës ky është. Ky është bashkëshorti. Po janë dashur shumë, po janë marr për me dashuri. Po, erdi momenti që dhunat në, si ta themë të, dhunat në familje, që atjo nuk e duroj dhëtë më. Denisi ka ushtruar dhunë fizike ndaj Marcelës. Atjo është drejta asaj, nuk mund të flasë dhëtë. Po, ajo ka denoncuar në polici dhunën? Po, ka denoncuar, e ka fut mrena, neti për tre ditë e lirun, pas taj e denoncoj dhe e futi dhe nuk e nëzori më. A i është në burg? Po. Pra, sot Denis Bregu, babaj, idealit, po. 5 vjeçar ndodhet në burg. Në burg. Me akuzën dhunë në familje. Dhunë në familje. Ndërkohë Marcela qëndroi ngelje vetëm me djalin 5 vjeçar. Jo, e futi me na çunën, çunën e vogël, po, çunën e vogël e kishte çunën dajës tim. Edhe ti ishte më ke. Ai ishte në burg ai person. Jo, para se më futë në burg, ti i tha që do shkoj më ke mami, se më ka ardhur motra. Me sa, atë sa ti un, po. Po, çfarë dini ju nga historia, po? Me sa di unë. E qartë. Po, që dhe mirë, tha, kjo tha shko, tha, edhe ne ti nate. Ko shkojt nesme që ta merte, bashkëshorten, po, i ati nusës, e kapi fëmijë dhe e hodhi. Mere, tha, klyshin të atë. Oshtë... Klysh, më thëmë falë, ta përdorim të shprejës është të rëndë. Jevgu, tha. E hodhi fëmijë.
ky tash e pa që fëmija ra në tokë dhe i ra i grusht. Edhe këtë e denoncon. Por, Sonila e kishte braktisur, më falë, Marcela e kishte braktisur? Jo, nuk e kishte për braktisë akoma. Por në momentin e kishte tjo qonin. Tjo e kishte qonin. Ata jetoni bashkë, që ta kuptojnë qartë, Brikena, ata jetoni bashkë këtu në Tiranë. Pa. Marcela, 29 vjeqe nga Dibra, me Denis Breku, që ishte bashkëshorë të saj. Jetoni këtu në Tiranë, në zonën e... E Laprakës. E Laprakës. Për para sa kosh, Marcela i tha që do iki nga shtëpia dhe në kukëtëm? I dit para. Jo, sa ko po bënë? Që është vergua. Që në shtator vjetë. Shtatorin e vitit kaluar. A ju tha do iki të familja? Do iki ke e mami, tha se më ka ardhur motra për nga Zvistra. Djali nuk e mori me vete? Ja, e mori qënë për me vete. E mori dhe djali me vete, po... Po shkojt nesë me qënë të një dhe që ta merte... Bashkëshorti? Po, i ati nusë se hodhi fëmin të. A i nuk dëroj dhe i ra grusht. A ty shkojt denoncojt, ja. Po vetë Marcela ndodhesh në shpinë atë moment? Po, në shpitë. Nuk i doli para. Me sa dion, nuk i doli para. Ju e mori fëmin pas ta hiku. Që dhe të Marcela e ka braktisur që atë ditë? Për deri se ka ndodhur e gjithë kjo ngjarje. Shkoj mas nja 2-3 ditës që ta merë të prapë nusën, duke me ndu se është me fmi, që mos ta lënë të fmi për panën, që nuk deshte. Nga që e mushe me një mëdët e veta, e ama. Nuk donë të të rikëthej? Nuk donë të zdo, hiku. Po për djalin? Po, për pak të në këtë dhe për fmi. Nuk për intereson një të asaj, bëjë për qatë dhe, është të dreta vetë. Ka të dhe vita dhe rëndësoj se dhunën nuk e pranë në kush. E qartë. Dhunën nuk e pranë në kush. Po pajtë për fëmin, se fëmija dhe ushimin, dhe të haje, dhe të vishët. Fëmija është e vetëme, po o mos ishte mami, kush dhe mante? Ata janë të martuar, janë celebruar? Po, janë me celebrim. Janë me celebrime. Po, nuk janë darë akome. Gjatë kohës që Marcela iku të shpje e babaj dhe nuk donë të rikthesh më të këbashkëshorti i saj, sepse a i ka ushtruar sa herë dhunë fizike dhe kjo është e rëndë dhe... Shumë e rëndë, Biles. Këta persona që ushtrojnë dhunë, daj partnereve të tyre duhet të përfundojnë brapa hekurave, si që është sot babaj i fëmijës. Por, qëfar vëndot me fatin e fëmijës? Ajo nuk u kujdes ndë njëherë? Asiherë, asë ka marrë telefon që ta pysi se si është, a është morë, a është mirë, a ka me hëngër, kush dhe ma e mami e me 94.000 lekë për pension? Apo unë? Qa moshe ka Denisi? Êshtë 30 vjeqë? Aty afer. Dhe 30-at. Ndërkua i qëndroj me djalin, qëfar ndodhi më pas? Më pas shkoj i kërkoj, 4-5 shkoj i kërkoj, tjo nuk i dite. Që të kthesh, Marcela, po? Nuk deshte. I tha që ma i qonë ta, se o nuk e du. A ju braktisi dhe djalin e saj? Po i ku mësa në prapë, nuk e di se si që punë, po? Ndukë se u zuna nuk e di mirë, i ati kësaj nusës ta me gjithë të hëmën, e denoncunë. E denoncua në polici, pikërisht Denis Bregu. E kapër, e futër mërë dhe së nëzërën më. Në mori policia telefon, në moment e kam pasun telefonin, më mërën telefon, tha Vera Bregu, tha po, i tha shumë. Jemi, tha, për nga komisari gjeshta, do të përqekini, tha, për Denisin, është një pijim, thash. Do të vitë me një qonë, tha, se këshukë shëpuna, mos, thash. Shkoj mami pas taj e mori, qonën qysh atë dite, qonën e kemi në. Dhe sa ko u bo nga momenti që babaj u ndalua nga policia? Që në shtator vjetë. Që në shtator? Me sa ka qenë data, nuk e mbaj mëndë. Po në shtator. Dhe në shfarë burgu ndodhët babaj sot i fëmijës? Duke mine peza. Te mine peza. Ndërko, ja drëgoni djalin e takon? Po, di ishte, e takoj, po ajtë është i nuk nga që ka harru. Ka harruar. E ka harru dhe është i dhërë mas mami tim. Sepse prej shtatorit është ajo që kujdeset? Ajo për kujdeset, atë bëja, ajo është 68 vjeqe. Edhe ju kujdeseni, ndërkohë? Edhe unë edhe tezja që kam në shpit, në tre veta. Në fakt, kërë erdi djali në shpipe, së kanë qënë momente të vështira? Shumë të vështira për atë, i vogër, rinë të si, i ndrojtu. Bërgon të nënë? Por, mami, babi, nuk e të ndatë për kërgoja. Ashtë i ka hërut, ashtë. I ka harruar, i flasë disa erë, themon, mami është shumë e mirë. Hapsyt, se si i duket mami, se nga që... I mungon imazhi saj. Nga kohë të ashtë i edhe jo, unë nuk e kuptoj. Unë këtu në vjenë abi, mi, ele, është i dreta jote se ke pas, e ke pas ketë një të ndate. Nuk të këndështoj. Atu që ka pas dretë është, jeta vetë është, atër i që telefonë fëmisë. Si është qunë, nuk do me patë, mos të shqipë. A të mere mamin,
hadhën e burit, verën, se me verën omnikon të shpesh. Ta të pysa verën, po si është qoni? E qartë. Si është qoni? A ka nevoj qoni? Me qëta, ja, djemë më kërkon të gjëra. Nuk e bledot, më s'kam bledot. Por, ndërkohë, jeni munduar ju, familia juaj, nëna juaj, jo, ma të gjë pyetjen, Brikena, jeni munduar të lidheni me njerëzit e Marcela Bregut? Nuk kemi numër, i ka bloku numër gjithë. Me sa di unë, të qafësashtë të rrenë, unë nuk jam fortë të sigur. Po? Më duke se ka ikë Macedonike e matra. Macedonin e veriut? Shkoj për ku detë, është e jeta vetë, nësë më interesan. Të veç fartë të detë, nësë të interesan, patë në pipa për fëmin. Pajtë në 5 tekti api fëmis, jësë ja duhun, sa unë nuk kam nevoj. Pajtë në fëmis, nuk i dhimset, e ka majtë 9 mujë bërë. Tu më vjenë habimo me Marcelën. Por si ke pasur ti mardhënit me vetë Marcelën, kur ka qënë që bashketon të jeton të me kushurinin të uaj? Faktikisht në fillim i tho, e mësosha shumë. Bide ke shpia, se ku e rrifte shumë, vinte më kene dhe i thosha Marcela. E kjo është e patolerushme nga ana e Denisit, i cili ka ushtruar dhunë fizike nda i bashkëshortes e ti. Patolerushme është. I thosha Marcela, si lo mirë me mëta. Po kisha dhe gojë. Gojë kishte shumë. Gojë kishte shumë. Nuk të dëgjonte. Nuk të dëgjonte. Ishte edhe femër që të shpith të gjëra. Ata kanë pasur konflikte me njëri tjetrin. Po, shumë. Por familjarët e Marcelës, babajin, nënën... Jati, ëma, e motrat, nuk e deshin qonin ta, me që isha rras tjetër. Kujt komuniteti përket Marcela? Marcela është rras e barë. Kurse... Ne jemi tjetër. Ne jemi rras tjetër. E qartë, i përket komunitetit egjiptian? Po. Po, sëpse ju keni qenë... Po, janë marrë vetëm e dashori. A janë marrë vetë për me dashori. Dhe tjo, ka dhe një gosë për a martesa parë. Kush ka një gosë? Marcela. Marcela ka dhe një gosë nga martesa e parë? Ka dhe një gosë nga martesa parë. Po gosën kujdeset për vajzën? Për vajzën e vetë po, për pa tjetër, ja ka rritë e oma. Ja ka rritur nëna e vetë? Po, mirë të, mirë tjo, që tjo ka të drejtë që ta dërëncoj buri, po fëmijëm se qënë, kërë nuk e njëvi fare gosën e Marcelës. Por gjatë kohës që ka jetuar me kushurinin tuaj, vajzën e kishte në shtëpi? Jo, e mante e ama, nësë sa njëfin fare. Ne kena marrë vesh ku ka linë qonin, se deri dje thonte që e kam gozgjaje, pastaj i doli e bia. Doli që ishte vajzë e saj nga martesa e parë? Nësë, është i fatkesi një të rrë. Po, të janë fatkesira që ndodhin dhe është mëse normale. Por, mua më vika keshë që djali nuk e një motrën e ti. Ja. Dhe këtë gjë i apangon Motra ty të do shumë, nuk e ka, më thë është e vokër, nuk kupta. Ajo është e do shumë mas mami ti, mas të zëtime. Përsa jo po kujdese dhe... A vetëm ajo. Po, e rritë, por ndërkohë gjyshi ti e pengon që takoj motran. Për ti është faktin se aji e ka bëbajnë nga komuniteti egjiptian. Nuk e duen fëmi nga që është ratë të zezgjë. I përket komunitetit egjiptian. Dhe kjo është një diskriminim në fakt dhe është... Nëna nuk arro fëmijë. Nëna nuk arron fëmijën. Fëmijën e parë ja ka rritë e oma. Po këtë që e majtë e vetë, e ka denoncu polici, shkon ke prokurirë, ka pagu etusin. Ato, a prokurorë lollë e fjallë për ka shpifë. Jo, po në qëfëse është ushtruar dhunë fizike ndaj Marcelës. Aty ka të drejtë, nuk mund të flasë dhëtë. Ajo ka bërë shumë mirë që e ka denoncuar në polici. Edhe ka bërë mirë që ka futë mrena. Shumë mirë ja ka bërë. Po për fëmijën Nuk thëmë. Por sot a i pas hekurave, flasë pikrish për Denisin, Denis Brekun, kur ju shkoni dhe takoni që a i viziton që i qoni dhe djalin, që ndjeti penduar, qëfar ju thotë? Êshtë bërë për pishman shumë. Kërkon që të bashkot, pra. E donë, për hatët të fmisë. Ska gjithë thëtë. Vido darë thëtë, për pak të më stale e këmi për jetim. Sa, me sa është dënuar? I, tet, aja... 16 muaj, 18 muaj, nuk e ka në këtë. Nuk jeni e sigur. Dhe unë të vidit po një. Dhe jetë pas e kurave për të kryuar dënimi, por nuk dhjetë nëse Marcela do rikëthehet. Ju keni artu në të studio... Nuk e përse që të këthehet. Jo për të bashkuar Marcelën me Denisin. Nuk është kjo qëlimi. Qëlimi është që Marcela... Unë ka mardhur vetëm që të... Po për fëmin. I hapin a i gjë fëmis. Se fëmija kërkon. Si quen prindrit e Marcelës? Nuk e di jemë. Nuk e një informacion. Ku jetojnë ata në zonë e Laprakës? Jo, ato jetojnë nuk e treshin. Kështu e di jo.
Unë nuk sepse, e njohë. Unë besoj që mësoni... Nëna vetë punon më ke spitali po pastrose, ke edhe spitali Nën Tereza. Te Nën Tereza, sanitare. Sepse unë jam sigur që mësoni pa gjurë më diqet. Po. Dhe nëse familjarët e Marcela Bregut, nëna dhe babaj, nuk janë duke na parë, jam sigur që do njoftohen nga po, personat të tjerë dhe do lidhen me studin e mësonit pa gjurë. Unë nuk kam kundështim, nuk e duon fëmijën Bregu, pak të... I telefon të pyse nëna vesa, unë e di që gjyshe dhe gjyshe nuk e do. Nuk e do, fëmijën e vogël. Dhe më vjen keq për këtë. Patë nëna. Unë nuk e, ja, isa e mirë që, shisa shkojmë për si qitë. Është shumë, shumë e mirë. Nuk e shaj. Nuk e shaj. Po pak të fëmijën, për ta më pysim për fëmijën. Pse e braktisi fëmijën? Nuk e donë po, e majmë, ne. Është gjaku jonë. Po i ti ishi telefon të pysim për fëmijën. Nuk i dhizës fëmija. Nesa, është jetë asaj, të bëjë për qatë dhe. Pak të në 5-3 viti të gojë fëmijë, së të hajë fëmija. Ju do të mbani të ashtë mëndirë sa babaj të dalin nga burgu. Sa të lirot i jate. A ju a kalën si amanet një farë mënyre, që të kujdeseni ju të ashtë më për qërë? Qëni që është mena, ja kalën mami tim, sa i nën e babë s'ka se i kam dhekë. O, sa gjuna, pëse është jetim të njësi? Po, di modra i ka të martume, edhe ato janë halë gjithë shkretit, i vla e ka jashtë edhe i për pavunë. Së të pysja për familjarët i Denisit, por prindrit janë larguan nga kjo jetë. I kanë dekë, nënë e baba i kanë dekë. Por motrat e ti vinë e takoj nipin? Po, po ti e tërë vinë të jafë për jafë për qatë atë atë që mundohen që sjedhin gjona, po. O, të s'ka një me fmi të tyre, edhe për papun janë. Papun janë, mundohen që këtë sjedhin, për qatë bënë. Ndërkohë që më vjen mirë që ti i fletë të djalit për nënën dhe i thuaj fjalë të mira. I flas. Fotot ja tregon të nënës? I flas, o shiku është mami, e nxjerr telefon, shive mami, themon edhe e shikon mami kështu. A bën pyetje? Jo. Se babai ndodhet ta? Jo, por babi nuk i themo që është mëna. Nuk du që t'ja shtia të stresi. Po ku shkon e takon, apo nuk arim do t'a kuptoj? Dje e ka shku për herë parë. Për herë të pare ka takuar dje, babajnë. Dje ka taku. Si ragoj, kur e takoj pas disa muaj me babajnë? Nuk, si që më tha dhe gota dajës, më thë rrinë të e shikonte. Se e ka haru. E shikonte dhe rrinë të këshu si habit. Nuk e ka njohër, ndoshta. Nuk e ka njohër, se u bo gati i poshkovitin. Nuk e ka njoft. Nuk e ka njofur babajnë. A i për babë në vetë, a i të vriste. A i nuk rinë dhe do të për babë. Babë në vetë, a i së rinë dhe do të një sekundë. Ndërko, keni ardhë në këtë studio... Kërkoj në dimën që të Marcela të marrë një telefon të kërësi. Vetë për Marcelën. Jo se kërkoj në dimën e institucionet për fëmija. Fëmija një... Po edhe institucionet mirë do bëna i fandime. Po për fëmijën. Fëmija tash më për e mbanë ju. E mbanë nëna juaj. Me në 94 lekë për pension. E të 94 lekë pension, e drita u i qoja të unë. Pasi në indim për fëmine vërë. Se djali vitin tjetër besoj hynë në parashkollora për klasë parë? Jo, jo, 5 vjeqë bo në tëtarë, me 13, mësu ka boshë. Po, po në 7 ora i do filloj parashkollorin, që duhet a qoni. Pa tjetë. A i kushtë e s'kam. Biles, me thënë të drejtën, më më kanë falë roba për përshone. Të kanë falë roba? Po, të ashtu kostume shumë bukra, është njërë që mi i ka falë. Se s'kishim edhe roba. Për ta veshur? S'kishim roba. Se mos në dimë një s'kishim, e mbuloshim qone. O, më bika keqë. Është isa i bukur është, isa i zjutë është. Isa i zjutë është, është shumë i shkathët. O shumë fëmi i shkafët. Dhe ti e dashur Brikena e vuan këtë pjesë, sepse edhe vetë i rritur... Unë e vuj se jam rritë vetë është. I rritur vetë pa pa ba. Unë jam rritë vetë. Edhe kërkoj që Marcela ta majnë telefon. Dhe të besoj... Nuk e donë, më bregu, është qita vetë. Dhe unë të besoj Brikena, sepse nëna juaj i përket Komitetit Egjiptian, dërsa baba juaj është përkërish dore bardë dhe ndarja me sunanës... është fiks, e njëta histori që përsëritet në familjen tuaj. Pra ne kërkojnë ndimën, nuk ka mardhë, asë se të kemë torë, unë thjesht kërkojnë ndimën, që Marcela ta marri një në telefon qonën, ta marri mamin tim, e të të vera, për si është qonën, kash, po pati mundësi me i dhënje, po së pati prefalenderit, pak të nëna të interesohë për fëmijën, të në vjenë abi. Por ju keni mësuar se e ka udhëtuar në Maqedoninë e Veriut. Me sa di unë. Dhe ka shkuar tek motra e saj, ndoshta ka nisur një jetë re aty. Një motër e ka në Zvicër, një motër e ka i ka të martuar. Duket se ka shkuar në Maqedoni.
mos u gabofsha. Unë uroj dhe shpresoj që kjo 29 vjeçare. Po atë shkoj me motra mirë për kaposa, motra ka. Jo, a ka jetën e saj, ne kuptojmë këtë gjë. Por është e rëndësishme që ajo të reagojë pikërisht për djalin e saj 5 vjeçar. Skënder Bregu dashumish, një djalë pesë, Skerdi, Skerdi e përkëdheni. Por emrin gjatë si e ka? Skënder. Skënder. Ka emrin e gjyshit vet. E gjyshit të tij. Është 5 vjeç. Fatkesish babain e tij e ka në burg për shkak të dhunës që ka ushtruar në familje, ndërsa nëna e tij 29 vjeçaria Marcela Bregu nga Dibra e ka braktisur shtatorin e vitit kaluar dhe të shohet se Marcela ndodhet në Maqedoninë e Veriut. Unë i bëj thirrje kësaj zonje, por dhe gjithë familjarëve të Marcela Bregut që jetojnë këtu në Tiranë, e kanë fjalën për prindit e saj, mund të reagojnë, mund të lidhen me studion e emisionit pa gjurmë për shkak të diskriminimit, sepse baba i vogëlushit i përket komitetit egjiptian, ata kanë vendosur që vajza e tyre të shkëputet dhe njëkohësisht të shkëpusin kontaktet edhe me nipin e tyre 5 vjeçar që është më i pafajshmi. Ndërkohë që regjia po na i shfaq fotot e Marcelës me djalin e saj, kohën të cilën ata jetonin bashkë. Si, e humbi fëmijën. A humbet ai fëmijë që ai është angel. Ai është angel i shtëpisë. A ishë angel i shpis. Dhe i besoj për këtë pjesë. Nesa, a ishë gjitha Marcelës, ja, ala me të goca. Po e mushë me në ama jati, matrat. Leje, leje, leje dhe e la. Puna saj, s'ka problem. Si ata janë të rritur dhe vendosin vetë nëse problem. Duan të vazhdojnë lidhjen apo të ndahen për gjithmonë. Nuk e rësot. I është drejtuar gjukatës, kanë bërë divorcin? Ja, koma. E ende figurojnë të martuar ligjërisht? Janë të martuar akoma, po sa të dalin qoni, sa atëherë mos anë ta bëj divorcin. Por unë uroj dhe shpresoj që kjo nën të reagoj. E dashur Brikena, ta ndjeki Marcela emisioni pa gjurmë. Ja vetëm ka që i them Marcelës. Vetë dorën zemër për Skerdin. Pyet një se si është çuni. Asgjë më tepër. Pyet se si është Skerdi. Sa fëmijë, o fëmijë, fëmijë, fëmija jot. E ke majt nën më i bërë. O fëmija jot. Unë mund të maj. Po prapa i kërko mamin. A i do vije i di që do e kërkoj mamin. Ta shi nuk kupton se është i vogël. Ja, gogja gocësh. E humbi veta. Dhe më keq që për shkak të diskriminimit që vazhdon ende në Shqipëri, diskriminimi racor ka bërë ndarjen mes vllajt edhe motrës. Ai e ka motrën 13 vjeç. 13 vjeçë. Dhe gjyshi nuk e lejojnë që takoj vllajin e saj vetëm pse ai e ka babain nga komuniteti egjiptian. Më vjen keq. S'ka problem, është jeta. Për këtë ngjarje, edhe për këtë histori, unë uroj dhe shpresoj e dashur Brikena që Marcela të na ndjeki dhe të reagoj, ti do qëndrosh edhe pak në studio në pjesën e dytë, sepse ti ke qenë edhe herë të tjera në të studio, ke rrëfyer historinë në nënës tënde, ajo e cila sot po kujdeset. E kam tri imnesh. Është heroina jote. E kam shumë të zonjën. Dhe më vjen mirë. Më arritur mu, që o bëra kash, të shi i porit nipin e nipit. Qurën e nipit. Dhe më vjen mirë, sepse që e quana në kështu, dhe e vërtet është heroina jote. Ajo u braktis nga partneri saj, e la shtatë zën, erë dhe ti në jetë, a nuk martu asë një erë dhe gjithë jetën ta dedikoj ty. Mami, në kam shumë të mirë, edhe uroj me shpirë që ta ketë jetën e gjatë, për më dhe për Skerdin. Edhe për Skerdin. Ate e donë të shte. Ti babajnë e dashu Brikena e ke nga? Korqa. Korqa. Shova kam e lëndë mirë. Dhe zoti, kemi lajme të mira, sepse ti erdhe sërish dhe na telefonove dhe më saktë u lidhe me gëstarin për artërista dhe i the për ngjarjen e fundi që ka ndodhur në familjen tuaj, pikërisht për djalin e Marcelës që e kishtë lënë, kërkove ndimën e pa gjurëm dhe jem me mua dhe rëfyëm këtë histori dhe unë kam shumë shpresa që Marcela 29 vjeçare do njoftohet dhe ajo do reagoj. Marcela për qonin, Marcela pluta Marcela. Një hem telefon mere Skerdin, asë gjë më tepër. Lutë Marcela, është mi me mater. Mund të keshë natin me atë, është e diti se sa ke hekë, se sa ke vujtë me atë, po sa ka faj fëmija. Fëmija nuk ka faj. A ishtë me i pa fajshmi në gjithë këse histori dhe më vjen keqë që rritet edhe pa nënën. Miru, që nuk e njofë, po. Pa të në i vita njofë i... Nesë. Mirë, do qëndrojmë, do kalujmë në reklama në këtë momente e dashu Brikena, do flasim për historinë e babaj tuaj në momenti që ne kemi trajtuar historinë tuaj, kanë britur disa informacione, informacione që është munduar edhe gëstarja Gjilda Durishti, por edhe gëstari për artërista të lidhen me këta dëshmitar për të mësuar më shumë detaje dhe për të mësuar ne një vendodhje të mundshme të babait tuaj, që do ma kujtosh emrin në këtë momente. Gjergj. Mbi emrin, ma thuaj të plotë. Janko.
Gjergj Janko nga Korça. Vetëm pas pak, do ndjekim këshillat e biznesit dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Brikena Bregu dashumish vazhdon të qëndrojë me mua në studio pasi kjo 47 vjeçare përpara disa kohëve ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë, ka rrëfyer historinë e jetës së saj dhe është në kërkim të babait biologjik, konkretisht Gjergji Janko nga Korça. Ai e ka braktisur kur vajza ishte, pra Brikena ishte vetëm 5 vjeçë dhe shkaku i këtij divorci erdhi pikërisht për shkak të diskriminimit racor pasi nëna e 47 vjeçare sipërket komunitetit egjiptian, ndërsa babai i përket dorës së bardhë ushtar në ato vite kur ai dashurohet me nënën e Brikenës. Brikena, do ndjekim edhe një herë kronikën, materialin që kemi dhënë përpara disa muajve, ndërkohë që regjia na shfaqi foton. Kjo është nëna jote, heroina jote. Keni dalë në Tiranë këtu? Turna nuk e Skënderbeu. A, në qendër Tiranës. Kali Skënderbeu. Sa vjeç ke qenë? 2 vjeç. 2 vjeç, edhe ke qenë bjonde. Bjonde. Dhe vazhdon të jesh bjonde. Ndërkohë që nëna juaj ka qenë shumë e bukur e re. Edhe akoma e katë i parë, po tash mosha bën të vetën. Është e vërtetë. Ndërsa më ke thënë emisionin e parë që i ngjan më shumë babait ti. Po. Vetëm më thën nga Barsia, se po shkoj. Ashtu si ka treguar nëna. Po. Ti nuk e mundur dot kurrë të fare, nuk e një fare, sa nuk e se ti imazhin se si e ka. Ti ke qenë vogël 5 vjeç dhe nuk e kujton kur ai vinte dhe takonte. Por nëpërmjet ndonjë fotoje ti nuk e mundur dot sigurisht. Ka asnjë lloj foto nuk ka, se të kisha foto mirë ishte. S'ka asnjë lloj foto. Mirë. Regjia do na japë në këtë moment kronikën, materialin që ne kemi përgatitur për Brikena Bregun, 47 vjeçaren në kërkim të babait biologjik dhe rikthehemi në studio. U braktis në moshën 5 vjeçare nga babai, pas 47 vitesh është në kërkim të tij. Brikena Bregu, që jeton në kryeqytet, ja besoi historinë e jetës e misionit Pa Gjurmë, pas emocioneve të forta që ka përjetuar, ndërsa ka ndjekur rastet e shumta të trajtuara në këtë program, ku jo rrallë herë ka gjetur vetveten. 47 vjeçarja u drejtua Report Televizion për të rrëfyer edhe ajo historinë e dashurisë së ndaluar të prindërve të saj, histori që përfundoi me braktisjen e Brikenës nga babai biologjik, kur ajo ishte ende e mitur. Një lidhje dashurie mes dy të rinjve u ndërpre me forcë nga familja e djalit, pasi ata mësuan se vajza i përkiste komunitetit egjiptian. Ndërsa në jetë erdhi edhe një fëmijë, çifti qëndronin bashkë për 5 vitet e para, atëherë kur babai vendos përgjithmonë të braktisë të dashurën dhe vajzën e vogël. Nëna e saj Vera, 20 vjeçare në atë kohë, vendosi që t'i bëjë ballë vetme jetës për të rritur të bijen duke mos u martuar më kurrë. Vitet kaluan dhe Brikena rritej dita ditës, derisa nisi të kuptoi mbi mungesën e figurës atërore. Nëna zgjodhi që t'i tregoj të vërtetën së bijës, duke mos e ndaluar asnjëherë ta kërkoj baban. Ai humbi çdo kontakt me ta, duke harruar përgjithmonë të shkuarën. Por dëshira e Brikenës për të atakuar babain zgjon këtë histori. Kërkimet e bëra nga vetë ajo nuk kanë dhënë rezultat. Sot, Brikena jeton vetëm me nënën e saj të moshuar, pasi fati nuk i ka buzëqeshur shumë. U preke. Kjo është një histori që të ndjek në çdo hap që ti hes në jetë. E preko jeta nuk ka qenë drejt me mua. Si për mua, si i për mamin tim, edhe për këtë qënë e vogël. Që të tre kemi fatkesi të tonë. Edhe këtë e bëna pjesë time. E bëre pjesë të familjes, edhe djalin e vogël. Edhe i fati ati, më kresohet. Dhe më vjen keqë të trejeni të braktisur. Nëna juaj, e cila sot është diku afër si 70 vjeç, mos gaboj? 67. 67 vjeç, u braktis në moshën 20 vjeçare nga njeriu që ja dashuronte më shumë. A ka dashur? Nga babai juaj. A ka qenë atko 20 vjeç dhe nuk u martua më kur? 19, të dashuroj 20 më kalendër. 20 vjeç kur të ka sjell ty në jetë. 19 vjeç kur u dashurua. Dhe prej asaj kohe, ajo nuk njohu më asnjë person në jetën e saj. Ka pas fatkesit shumë të mëdha. Fatkesit shumë të mëdha. Të rrisësh fëmijën, ti jesh vetë burrë, vetë gru, aja ka më bëllu jetër. Vetë burrë, vetë gru. Dhe flasim për vitet, para viteve 90, në kohën e komunizmit, 75, 76, deri në këtë kohë. 74 për kam lindëron. Ka qenë vitet vështira.
shoqëria të paragjykonte, jo se sot nuk të paragjykon, por atëherë ka qenë akoma më e vështirë. Shumë, po ajo nuk ka ditë fare, më të nuk i ka vënë, ishtë vetë ka pa jetën timen edhe të vetën. Dhe ka bërë shumë mirë. Sepse vetëm shumë të adilte. Se njerëzit atë punë ka njerëzit. Njerëzit. Birkina, kur ti e mësove këtë histori? Kam qenë e vogël, po ku e kam mësuar që s'kisha prindrit, vetëm jetosha e mamin. Paka shumë e pyesja. E vetëm kash ka thënë që e kam njohur ku ka qenë ushtar. Linda unë edhe. Gjerja ka ndodhur, dhe më në të janë njohur në krye qytet. Po. Vaj juaj nga Korça. Ka bë ushtrin të shkolla qenëve të kafja Remës poshtë. Po, detyrimin ushtarak këtu në Tiranë. Dhe u njohë me nënën tuaj. Një njohje që si fryt ishe ti ajo që erdhe një jetë. Po, janë dashur shumë, po. Qëfar të ka tërguar nëna nga jo lidhje, nga jo histori dashurie që nuk zjati shumë? Po, të tërgu dhe nuk e kam pyet më, se nuk kam dashur që ta lëndoja. Që janë dashur, u deshe shumë, ku linda unë, a i më pa, edhe... Po, vëti që nëna mbeti shtatë zënë, a i e pranoj? Po. Jo vetëm atësin, por pranoj që ti të vjen i jetë. Nuk i kërkoj nënës? Jo, nuk e kërkoj mamit. Erdha unë e jetë, mori vesh njëzit ati, edhe unë të preshtë gjë. Nuk e deshë. Pikërisht, përse nëna juaj i përkiste Komitetit Egjiptian? Ato ishën rast tjetër, në rast tjetër, dhe këshu që u po shkak nën ati, gjyshja ime. Fatale, për dytyrin të asaj kohe, për shkak të diskriminimit racor, ata detyrohen të ndahen. S'kam që të them. Por, babai juaj biologjik... Dirë moshën 5 vjesh, më vitë më shikon. A i vitë e fshetas? Po. Nuk të regon të gjë? Drumë shpijet, më falët e të ndrumë shpijet, a i nuk i ditë të venët ma dhe që është atërë. Fillimisht ju keni jetuar ku me nënën? Tek spitali i fëmijëve. Te spitali i fëmijëve, te pediatria, këtu në Tiranë. Afër pediatrisë. Dhe ai sa herë gjendë mundësinë për të ardhur në Tiranë, vitet tek shtëpia. Në ai juaj nuk jetonte në atë kohë. Me babën, nënën, motrat, vllajën. Po gjyshja, familja si e pritën? Më vinte jo në shtëpi vinte, po çu takosh jashtë. Po, vinte afër lagjës dhe takosh me nënën tuaj, u takonte edhe juve. Po. Ai të nuk e njoh fare, se më ti nuk e kujton. Normal, ke qenë shumë e vogël. Ndërkohë që familja juaj si e priti, kur them familja juaj ka fjalën për gjyshin dhe gjyshen, ardhen në jetë të mbesës së tyre. Ardhen dhe mbi të gjitha braktisje nga ana e babait. Sidomos gjyshi me gjithë gjyshin time, që Zoti i prit shpirtin e tyre për në xhenet, sa ata më kanë rrit. Gjyshin edhe gjyshin time i kam pas shumë të mrekullueshëm. Edhe te. Ata janë kujdesur për ty. Edhe Daja, Ramat Pasha, Baba Rahmet. Më kam dashë gjithë, më kam e të pëndorës. Ju ndruat banesën dhe u zhvendosët nga pediatria ku jetonit, shkuat... Të shkolla e bashkuar. Të shkolla e bashkuar. Dhe nga i moment... Qysh në atë moment, aji nuk u bom në i gjë. Më falë për emocionet, po... Mendoni që mund këtë ardhë dhe ertë të tjera, ju ka kërkuar dhe... Nuk i ka ditë rrugët, është martu, pas të e është lidhën e tjetër, është martu. Dhe ka vazhduar jetën. Mish pastaj çau shkotën lidhje. Por pas viteve 90 e dashur Brikena, ndoshta nëna juaj që prej jo se ka. Viteve 70 i dha fund asaj lidhje dhe nuk u interesua më ta gjente. Në mënyrë absolute. Por ju që u rritët dhe e mësuat këtë të vërtet, dinit emrin misioni ai dashinës. Po, njerëz të humbur, aty nuk zbuluat gjë, e kuptoj, nuk flas për këtë pjesë. Flas, a udhëtuat ju drejt qytetit të Korçës? Asnjëherë, pse nuk e bët? Nuk dohet të përballeshe? Jo, s'u doja, po nuk shkova. Nuk shkova. Juve atësin e keni në certifikat, ai e ka njohur apo vetëm emrin kam, se e kam bjemin e mamit. Ti mban, po i regjistruar në trungu normalisht të nënës, por emrin e ke të babait. Po, emrin e kam. Ndërkohë mësove nga nëna ndonjë detaj që babai juaj kishte motra, vëllezër? Jo. Nuk e pyeta, sa nuk desh që vita lëndoja më.
Unë e kuptoj, po këto janë detaje dhe informacione që na ndihmojnë edhe ne në punën tonë kërkimore. Po. Babai juaj që mbante, që mban se ne ai duke bërë një llogaritje për moshën, nuk ka pasur shumë diferencë me nënën tuaj, nëse nëna juaj sot është 68, ai nuk i ka kaluar mbi 75. Jo, jo, nuk e di. Aty afër moshatar mund të jetë, ndoshta tek 70-ta. 70? Po, ndoshta moshatar mund të jetë, nuk e di. Nuk e di këtë detaj se nëna s'e ke pyetur. E kam pyetur. Ka qenë disa vite më i madh se nëna juaj, por ndoshta i vit 2. Ose ndoshta moshatar, nuk e di. Duke menduar se çfarë moshe në kohën e komunizmit shkoni të rinjt për të bërë detyrimin ushtarak. 20 vjeç, 20 vjeç. Ka qenë bashkëmoshatar me nënën tuaj, se dhe nëna juaj 19 vjeç ka qenë kur e ka njohur. Pra, babai juaj nuk i ka kaluar mbi 70 vjeç, të paktën sipas llogarive që ne bëjmë. Pra, çfarë është 68? 67, 68. Hajt, nuk e 70 as. Po, zem. Në momentin që ti vendose në moshë madhore ta kërkoje babain, nëna juaj jo, nuk ka dashur. Nuk ka dashur që ta njohësh babain. Nuk ka dashur, edhe sa që ka martur, nuk ajo, nuk ka di që jam në mësia. Ju pengon që ta gjeni? Jo, e së pengon, po nuk donë ajo. Nga që u bën vite shumë, kur nuk është kujdes për mu asë gjithë gjatë jetës time që kam qenë adoleshente, u rritë, arda në këtë mosh, u së bëj gjallë më. Unë thjesht me pa, jese e kam nevoja. A, ndoshta nga një dashuri e madhe është kthyer tashmë në urrëtie, jo, te nëna juaj për por vetëm urrëtia s'mban ajo. Është një gruaja ajo, do vetëm t'i japi dashuri gjithve. Por urrëtia nuk e njeh fare. Por gjithsesi asaj nuk i vjen mirë që ti ta njohësh këtë mosh babain. Nuk don që ta njoh. Aty ka të drejtë se desa nuk u kujdes, po për çfarë e kërkon thotë. Unë thjesht por ti nuk kesh motra dhe vlezër. Nuk e di. Po këtë nuk. Ata nuk e din, por po ndoshta ai ka vazhduar jetën, është martuar dhe padyshim mund të kesh motra dhe vlezër që janë më të vegjël në moshë se ty normalisht se ti je fëmia i parë që ai solli në jetë me nënën tuaj. Sa ai ka qenë i pamartuar kur e njohu nënën tuaj pikërisht përpara 47 viteve këtu në Tiranë. Inshallah, kam edhe motra dhe vlezër. E uroj, sepse ne ndiqemi në qytetin e Korçës dhe në momentin që ne kemi përmendur emrin e babait tuaj biologjik Gjergji Janko, kemi dhënë ato pak detaje që ju keni, sepse nuk doni të flisni me nënën për ta lënduar atë, pa. Ju nuk dini shumë detaje, nëse keni... Nuk di shumë, ka sa di, për dy fjallë di, më tepër s'di. Nuk di, e qartë, kanë bëritur shumë informacione për dy dëshmi që ne i kemi vequar e dashur Brikena, dhe duam t'i japim mes ditën e sotme që ti do t'i dëgjosh vetë. Do kthehemi bashkë nga monitori dhe regjia do na japi në këtë moment dëshmi numër 1. Duke dëgjuar emisionin dhe thash që ky mbi emër do të jenë korçar. Po. Edhe ishte e vërtetë dhe me sa kam dëgjuar që ata jetojnë në Greqi. Nuk e di tani, jeton Ron apo nuk Ron ky personi, nuk e di. Po si e keni dëgjuar? Kush ua ka thënë? Unë kur dëgjova emisionin dhe pyes një komshie se është me të njëjtin mbi emër. Po nuk jeton këtu komshia ime. Po sa kemi ta në sojin tonë që me këte emër mbi emër, po ata jetojnë në Greqi. E kuptoj, a keni ju kontakte numër telefonit të kësaj komshies? Edhe mundet që ta gjeni, apo nuk duan, sepse ajo tha që vërtet ajo e kërkon dhe mbase ka shumë të drejtë, por në atë moshë që është ajo, sa nuk mundet që nuk e japin dot numërin e këti. Pra nuk duan vetë që të lidhen me vajzën? Që e kërkon? Po. Edhe me sa kuptova, ka mundësi që këta të kanë shkuar në Angli. Por ende si jemi sigur të nëse është babai juaj, jo? Nesër, se jam shumë e sigur. Kjo qytetare nga Korça të regon se ka folur me disa njerëz që i përkasin mbi emrin të babait tuaj Janko, është interesuar dhe zonja në fjali ka treguar që Gjergji Janko kemi në fis, edhe mosha përkon me detaje që kemi dhënë, ka jetuar prej vitesh në Greqi, pra ai ka... Po, në Greqi, po, sa e ka në afër.
ka krijuar familjen e tij, normalisht është martuar. Patjetër. Pasi është kaputur nga nëna juaj dhe pas viteve 90 ata kanë emigruar në shtetin grek. Që ai është bërë gjysh. Ndoshta nuk don që ta marrë vesh gruaja, nuk don që ta marrë vesh fëmijët e vet. Nuk don që të hapet. Po kjo është bërë publike. Tashmë kjo histori është bërë publike dhe nëse këta njerëz të familjes Janko janë duke na ndjekur, është e rëndësishme të reagojnë se ti je gjaku i tyre. Po, thjesht unë i kërkoj vetëm një komunikim. Vetëm një komunikim që të flas. Asgjë më tepër. Unë as po i kërkoj gjë, as po i bëj gjë. Thjesht që të komunikoj një herë pastaj. Nuk ka pse ti vije zor. Për çfarë ti vije zor? Duhoni të gjithë një nga dëshmia për shkak të moshës që ai ka tani, nuk duan që të rilidhen me vajzën, por duhet jemi edhe me këmbë në tokë, nuk di ende nëse kemi të bëjmë me babain tuaj apo me një person që ndodh në Shqipëri që ka të njëjtin emër dhe mbiemër. Janë detajet e tjera, datëlindja, atësia, atë që bën ndarjen, por zonja thotë që ndoshta ata mund të jetojnë në Angli. Janë zhvendosur. Ndoshta nuk e di ç'të them. Unë si a di dhe vitin e lindjes, se me çat data, se t'ja di dhe vitin e lindjes, dhe ishte edhe më mirë, por nuk e di. Unë jam sigurt nëse familja e Gjergjit Jankos janë duke na ndjekur, ata e njohin këtë histori dhe dikush prej tyre mund të reagojë, le të lidhet me studion e emisionit Pagjum dhe unë i bëj thirrje në këto momente të gjithë qytetarëve të Korçës, dashumish që jemi të interesuar për familjen Janko, të Gjergji Jankos, të paktën nga informacionet që kemi dyshojmë se ai mund të jetë diku te moshës 70 vjeç. Është vajza e tij, e cila ka ardhur në këtë studio, nuk e njeh babain e saj biologjik, e porfen historinë e dashurisë së nënës që ka patur me babain. Ky fundit e braktisi kur vajza ishte vetëm 5 vjeç për shkak të diskriminimit racor, pasi nëna e 47 vjeçare si përkiste komunitetit egjiptian, ndërsa babai i saj, Gjergji Janko nga Korça, i përkiste dorës së bardhë. Nëse ata na dëgjojnë, ke diçka për t'i thënë? E para, thje i telefonat të pysi, se me që the dhe veqa unë jam gjeku tyre. Falë për emocionet, nuk mund e në flasme. Të kapën emocionet. Brikina. I telefon, asë gjë më tepër. Të thë që unë jam për baba jotë, jam gjallë, ndosha mund të thotë, mos më kërko më, ja pranoj. E dashur Brikina, ka ardhi informacion tjetër. Prandaj vazhdimisht tentoj dhe të them që ende nuk kemi të sigurt që informacioni që sapo dham është pikërisht për babain tuaj biologjik. Nuk kemi të sigurt. Sepse kam mbritur dhe një informacion i dytë që bie ndesh me këtë të parin. Do të shtohem edhe. Po për çfarë bëhet fjalë? Inshallah s'është në lajm i keq. Nuk e harroj të keqja. Mas ka vdekur. E dëgjojmë të dyja më mirë? Po. E dëgjojmë dhe regjia, do na shfaqë informacionin e dytë. Përshëndetje, çfarë informacioni keni për Gjergji Jankon? Gjergjin e kam pasur komshi në Korçë. A jeton sot ai? Me sa di un ka vdekur 2 vite më parë. Ka pasur 2 martesa pas lidhjes me nënën e Brikenës. Po ndonjë detaj tjetër nga jeta e tij dini? Po di që ka qenë djali vetëm, ka qenë në burg 38 vite më parë, 68 vjeç i bie të jetë sot, ndërsa shtëpia ku jetonte është shëmbur. Ndërsa gruaja e braktisi një vit para se të vdiste dhe me sa di unë vdish në spital i vetëm. Nëse ka dhënë televizori këtë pjesë që ka... Jo, zonja është lidhur me ne, na ka marrë në telefon, pikërisht zonja, dhe ka qenë Frardi që ka folur me zonjën nga Korça, e cila tregon që e ka pasur komshi Gjergji Jankon, a e ka dëgjuar emisioni pa gjurë në momenti që ti ke qenë në studio, dhe na telefonoi. Madje, ajo ka folur me nënën e saj dhe nëna i ka treguar historinë e Gjergji Jankos që kur ai ka qenë ushtar, ka qenë i lidhur me nënën tuaj. E ka pas ditë. E kanë ditur si histori, sepse thjesht fakti që familja prindrit
e ndaluan që ai të martohej me një vajzë që përkiste komitetin egjiptian, u mor vesh në lagjen e tij kjo histori. Ndaj e kujtojnë edhe fshinjët. Ai është djali vetëm. Babai juaj, sipas zonjës, gjithmonë nëse kemi të bëjmë me babain tuaj biologjik, nuk ka pasur as motra as vëllezër. Pas ndarjes me nënën tuaj, ai është martuar. Edhe dy herë të tjera. Është martuar një herë dhe është ndar. Është martuar përsëri dhe kjo e fundit e ka braktisur vetëm një vit përpara se ai të ndronte jetë. Dhe është larguar nga kjo jetë përpara dy viteve. Ky zotëri që ne flasim, që gjithë një që pretendojmë se është pikërisht Gjergji Janko, baba juaj biologjik. Edhe është 68 vjeç. Që i bie fiksa nëna juaj dhe ti e the që ata mund kenë qenë bashkëmoshatar me njëri tjetrin. Në vika kesh. Në vika kesh. Qafë si gjenetit, qafë sa është babaj. Ka qenë dhe në burg, babaj juaj. Si pas dëshmitares. Gjithë një si pas dëshmitares, por nuk e dim se sa fëmi ka nga dy martesat që ka pasur për të mësuar motrat dhe vlezrit tuaj. Gjithsesi e dashur Brikena, edhe unë nuk më vjen mirë që përsjell lajme të tilla, por këto informacione duhen dhënë. Kjo është jeta, s'kisha bë. Kjo është jeta. Por ne do ta verifikojmë se nuk mund ta quajmë fundin e historisë këtu. Erdhi ky informacion, unë uroj të mos jetë i vërtet. Shalla nuk është e vërtet. Dhe të jetë i vërtet informacioni i parë që dham. Po, të pari, po. Që dyshohet se mund të jetojë me familjen e tij në Angli. Por informacionin e dytë, që dyshohet se ai ka ndruar jetë në një spital të Korçës përpara dy viteve, i bie koha e pandemisë. Po. Ndoshta nga pandemia se... Nuk e dim. Ne do ta verifikojmë. Do ta verifikojmë edhe në spitalin e Korçës, por tashmë edhe në gjendje civile. Pikërisht për këtë zotëri që quhet Gjergji Janko, i cili ka ndruar jetë përpara dy viteve në qytetin e Korçës, do thotë që ai ka jetuar në Korçë, do kërkojmë dhe në gjendje civile për të mësuar detajet dhe të për të bërë disa verifikime nëse kemi të bëjmë me Gjergji Janko, babain tuaj biologjik apo me në një qytetar tjetër që ka rironi të fatit të njëjtin emër dhe mbiemër si babai juaj. Ndoshta. Uroj mos jetë i vërtetë si lajm. Jo, e fundit jo, nuk e do. Inshallah është e para. Inshallah është e para. Inshallah është e para, këtë të dy të njënjë. Është e vështirë. Kur të shkosh në shtëpi, do flasësh me nënën për t'i treguar këto lajme që ti ke zbuluar për... E shikon vetë. E hapë edhe ajo, më kesa unë, sa unë për ditë e ndjekim emisionet atë. Por në momentin që ajo do të shikoj, do të thoj diçka? Përshëndetje. Edhe asaj nuk do i vije mirë. Kur të marri vesh të lajm. Inshallah nuk është e vërtetë, inshallah është e rrënë. Inshallah nuk është ai i person për çfarë do. Të gjithë lutemi, realisht që mos të jetë informacioni i dytë i saktë, por të jetë pikërisht informacioni i parë që dha zonja që dyshohet pikërisht për një Gjergji Janko. Të jetë dashë në Greqi, dashë nuk do t'i prish punë. Ka jetë në vetë, unë si është me pa imazhin, asë gjë më tepë. Por, çfarë do që të këndo dhënë me jetën e ti, pra me babajnë tuaj biologjik, është në jetë apo është larguar nga kjo jetë, ti e ke përgatitur vetën të ndë, për të gjitha. I ka marë para së gjitha. Edhe refuzimin, edhe që së mund të gjesh në jetë. Pak më parë, ndo shta më s'ka vdekë, për thash. E the. E ndjeve, e kësa unë po flisja dhe po t'i jepja këllajme. E ndjeve i qikë, më dhe merdi pak ish, po isha nuk është e vërtet. Por si do që t'i jetë, është rëndësishme që t'i të mësosh kush janë vlezri dhe motrat e tua. Ndo është ta. Ke interes për t'i njohur ata? Ka. Si është, edhe unë di se me këtë flasë me motra me vla. Ke një mesaj? Qofë se e di gjënë, qofë se më di gjënë me anë të... Televizionit tonë, po? Ti është i telefonat të thotë që unë jam vajza Gjergjit, ti jem atë rajon. Kemi komunikim. Për hyrë e darje nuk e besaj, po ti është komunikim. E dashë Brikena,
unë të falenderoj realisht që të pata në studion e emisionit Pagjurm. Uroj dhe shpresoj që të gjitha informacionet që ne përcollëm, por e besoj që do ketë dhe informacionet të tjera mes ditën e sotme për babain tuaj, pasi raport të vënë diqet në qytetin e Korçës dhe jam e sigurt që qytetarët korçarë që e kanë njohur Gjergji Jankon do lidhen me ne, unë vazhdimisht jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular dashumish që ndodhet poshtë ekranit tuaj, nëse ju një mesazh kisha të fundit. Po, mund ta japësh mesazhin patjetër. Marcela për Marcela. Edhe pse Marcela do dilja, por ta mbyll me babain tuaj, si u bëjtë qytetarëve të Korçës nëse e njohin Gjergji Jankon, që është diku të moshës 68 vjeç, sipas informacionit, por mund të jetë edhe 70 vjeç, kërkohet nga vajza e tij, e cila ndodhet në studio dhe nuk e njeh babain e saj biologjik. Por edhe te Marcela për djalin e saj, që për ironi të fatit dhe i vogulush ka të një të fat si ju. Marcel, po patë e mundësi, i telefon verës, tu i vera, po si e o skerdi, kaqë. Mjafton që t'ja t'i gjësh zërin njërë fëmis. Asë gjë më tepër. Edhe rëgja me njërë i zori fotot e Marcela Bregut. Po ka jetën e vetë, e din vese e qarbon, thjesht t'a pysi qone. Edhe unë uroj dhe shpresoj që 29 vjeçarja nga Dibra që dyshohet se mund të ndodhet në Maqedoninë e Veriut të reagoj. Shumë pasërtore, ishte pasër, ishte rregull. Po e nëzishmë është të kthej kokon dhe të interesojt për djalin e saj. Pasërtia dhe gjërat të tjera janë virtyte dhe gjërat që janë personale dhe janë të njeriut. Por të gjithë ata që si në jetës fëmi, nëna, por dhe bavëllarët duhet jenë të përgjeshëm për rritjen e tyre, dhe i sa ta të mbushin moshën 18 vjeç dhe Marcela e ka deturim të gjë, por në bëjtidje edhe prindve të Marcelës që jetojnë këtu në kryqytet në Tiran, nëse janë duke në ndjekur janë të lutur të lidhen me studion e emisionit Pagjurm. Prikena të vëroj shumë fatë në jetë, falenderoj. Falenderoj. Do të kalojmë në këtë moment e dashumish të ndjekim këshillat e biznesi dhe unë me njerë do përcjell Marcelën e cila ungri. Do të përcjell unë, do ndimoj dhe unë me mikrofoni. Jemi rrithur në studio dashumish dhe do të flasim në këto momente për një tjetër histori, do të flasim për historinë e Fjorda Kipes nga Durrësi, një 43 vjeçare e cila u dyshohet të paktën sipas familjarëve se u rrëmbye në muajin prill të vitit 1995 nga qyteti Durrësi dhe dyshohet se është trafikuar drejt shtetit italian. Prej atij viti nëna e saj nuk ka asnjë informacion dhe nuk di asgjë për të bijën. Por fillimisht ne do ndjekim një material, përpara se të ndjekim materialin, regjia më njëherë është treguar e kujdesshme dhe më ka nxjerr foton e vajzës Fjodora Kipe, e cila ka qenë 16 vjeç në atë kohë, doli nga shtëpia për të blerë bukë dhe nuk kthehet më dhe nuk dije se çfarë ndodhi me fatin e 16 vjeçarit të asaj kohe, por e theksoi nëse është shëndoshë mirë dhe nuk ka ndodhur asgjë me fatin e Fjodora Kipes në vitin 1995, ajo sot i bie jetë plot 43 vjeç. Ne do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Erdhi në jetë nga një lidhje dashurie dhe u rrit në jetimore me një fëmijëri të palumtur pa dashurinë prindërore. Ditën kur u bashkua me nënën, fati i ndau përsëri. Ishte adoleshente kur u zhduk në pragun e shtëpisë, prillin e vitit 1995, pasi ishte nisur në dyqan për të bler bukë. 62 vjeçaria Olivia Kipe është në kërkim të Fjordës, vajzën që nuk arriti ta gëzonte sikundër çdo nën bijën e saj. Ato vite ishin të vështira për të dyja, kur Fjorda rrite institucioneve sa në Tiranë, Vlorë, Shkodër dhe Olivia nuk mundi dot ta merrte, derisa mbushi 14 vjeç. Ajo e mori nga shtëpia e fëmijës në Shkodër për të jetuar bashkë në qytetin e Durrësit. Adoleshentja her pas here largohe nga shtëpia dhe nëna e gjente tek të afërmit apo fëmijët. Ishte pranvera e vitit 1995, kur pasi doli nga banesa, Fjorda nuk u kthye më. Pas vonesës të së bijës e alarmuar nëna i ra kryqet të rëthor lagjes numër 17 në Durrës, por më kot, e reja nuk duke gjëkundi. Pas përpjekjeve të dështuara për ta gjetur vetë Fjordën e saj, Olivia bën denoncim në policinë e Durrësit, duke pritur me ankth çdo ditë për një informacion që nuk erdhi asnjëherë. Kaluan vite, bashkë me to ankthi u shtua edhe më shumë, dyshimet gjithashtu. I vetmi informacion që Olivia ka mësuar për të bijën, është se ajo ju dorëzua nga një djalë nga Durrësi, dy vëllezërve vlonjat, me gjasa që këta të fundit ta trafikonin me skavë drejt Italisë. Dyherë provoi e ëma të shkonte drejt Italisë për të bërë vetë kërkime, por dyherë gomonja me të cilën ajo u nisë rrezikoi të mbytej, ndaj kjo tentative sa i dështoi.
që prej asaj kohe nuk ka më asnjë të dhënë për Fjorda Kipen, sot 43 vjeçe. Jemi rikthyer në studio dashumish, në këtë moment do të shkojmë në një lidhje, do të shkojmë në Greqi, aty ku jeton nëna e të humbrës, është pikërisht Olivia Kipe, 62 vjeçaria e cila është lidhur me redaksinë e emisionit Pagjurm dhe ka bërë për herë të parë denoncimin e humbjes së vajzës së saj. Olivia, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Për herë të parë po e prezantojmë historinë e vajzës tuaj që prej vitit 1995 ju nuk keni asnjë informacion për jetën e saj. Apo çfarë ndodhi? Jo. Nuk e di, kanë kaluar shumë vite, por dua t'y pyes për muajin prill. Atë ditë që vajza doli nga shtëpia, ka qenë një ditë e muajit prill, ditë të cilën ju fatkeqësisht nuk e mbani mend, i vitit 1990. Jo, nuk e mbaj mend. Çfarë ndodhi? E çova për me ble bukë dhe nuk u kthyma. Edhe pastaj unë dola që ta kërkoja më tonti dhe nuk arrita të mësoja si gjë vajta dhe mbolici. Pastaj kam kërku gjithandej, nuk e gjeta, pastaj u detyrova shkova ke emisioni një jetë në kërkim. Po, emisioni parë në Shqipëri që është hapur pikërisht edhe nga pronari i televizionit të Report TV që ka sjell këtë emision investigativ për njerëzit e humbur. Po, që në emisionin e parë që është hapur të këtij lloj formati ju keni bërë kërkime. E qartë, e kuptoj, por ndërkohë e dashur Olivia, dua të pyes, momentin që ti vajzën e dërgove për të blerë bukë, ti dole me njëherë pas disa minutave që ajo nuk po kthej, a pyete aty të banorët e lagjes, dikush e kishte parë, vajzën tuaj, Fjordën? Pyete dhe nuk më tha asë kush asë gjë. A u zbulua ditë shka në atë kohë për vajzën tuaj, sepse ju dyshoni se ndoshta dikush e rëmbeu për ta trafikuar drejtësinë italianë? Në bas të dhënave të tjerve, më kanë thënë që jo ka qenë në Shkup, jo ka qenë Tiranë, më thonë kanë vajtur gjitha ndej dhe unë nuk kanë tjerë si rezultat asë një diçka, edhe më në fund pasaj kur doli një grua anonim në emisionin jetë në kërkim, doli anonim që tha e ka sjetë një banor i lagjës 17, këtu tha, këte kunda është larë, shplarë tha, e kanë marë dy vezër tha nga Vlora tha dhe është njësu për një tali, të në basë kësaj, që unë kanë dalë emisionin jetë në kërkim, jam detuar, kam njëkur me skaf, vetë dy herë kam tentuar me skaf, kam qenë duke mbytur. Edhe u ktheva prapë edhe nuk mora vesh që më thanë që ka ardhë, ka kërku goca, unë nuk dija asë gjë. Pra, dyshohet si pas gazetarve të atyre viteve, kur ti ke bërë kërkimet në emisionin jetë në kërkim, që një shqiptar nga Maqedonia ka telefonuar dhe ka treguar se vajza juaj, prillin e vitit 1995, kishtë mbritur në Shkup. Ishte strehuar një familje. Në Strug. Se e dëgjova Shkup. Në Strug, ishte strehuar një familje, kishtë qëndruar një natë, dhe më pas kanë qënë dy vlezër, vlonjat, të cilën e kanë marë vajzën, dhe e kanë dërguar drejt Italisë. Nuk e kanë marë nga Struga, po një banor i lagjës 17 nga Durrësi e ka quar në Vlorë. Po. Edhe e kanë quar ke një grua, e cila jo doli në emision, po ngeli anonim, unë nuk e parë si ftyrë, asë e me nuk e dha në emision një jetë në kërkim, edhe tha, kanë jetë atë natë e këtu tha, edhe të nesme kanë ardhe kanë marrë dy vlezër nga Vlora, edhe kanë quar direkt për një Itali. Ndërkohë, ju me njerë sa morët vesh të informacione, me njerë jenë njësur edhe vetë drejtë shtetit italian për të bërë kërkime. Por Italia është ka shema dhe ku ti nuk e di në çfarë qytetit Italisë përfundoi vajza juaj? Jo, nuk e dija, po unë mora të mundimi si nën që jam me mora mundimi dhe është i ka me skapë si që i këshin gjithë, edhe dyjer jam njësur dhe kam qënë duke mbytur në detë, po shumë më kanë të njërëzi që jo në Bologna, jo në Brescia, më thë mas njërzve, edhe unë nuk kam maras një gjithë si rezultatë. Atëre, juve ju kanë thënë se vajza juaj ishte vendosur në ato vite në Bolonjat i Italis? Po, në Bolonja. Në Bolonjat i Italis. A e ka qënë vetëm 16 vjeç dhe sinqerisht nuk jam djerë mirë kur lexova historinë tuaj në momenti që ma dërzoj edhe gazetaria Gjilda Durishti. Ju vajzën e keni siel jashtë martese, një jetë e vështirë për ju dhe për vajzën tuaj. Por, unë do doja që nuk do të flisja shumë për jetën time në telefon, se do vi vetë në Shqipëri dhe duhet flasë nga afër.
E qartë, por mua më dhimse se vajza juaj është rritur në shtëpi jetimore. Për shkak të rrethanave, mundësive, ju e keni dorëzuar në jetimore. Po. Çfarë moshe e ke marrë vajzën nga jetimoria? Vajzën e kam marrë në moshën 12 vjeç, po unë e kam marrë gjithmonë, nuk është se e kam lënë vazhdimisht, e merja më paja nga 2-3 muaj, e qoja prapë. E kuptoj, ti ke pasur kontakte... E kam marrë nga Shkodra, vajzën. Nga Shkodra, pra ajo ka qënë 12 vjeç kur ti vendose ta nxirje nga institucioni dhe ti jetonte me ty në qytetin e Durrësit. Po. Dhe pas disa viteve, në moshën 16 vjeçare, vajza juaj zhduket. Pak ko keni qëndruar me njëra tjetrën? Kemi qëndruar edhe shumë edhe pak, po zënjë Shaudeta, jeta ime është një film, edhe unë nuk mund të flasë shumë në lidhje telefonike, kur të vijë Shqipëri do të jo, them nga apër qita Nuk qërat. Po të pyes për jetën tënde personale, nuk po të pyes kush është baba i vajzës, po të pyes për vajzën në këto momente. Nga mosha 12 vjeç, dhe në moshën 16 vjeç, shti jetove me vajzën në qytetin e Durrësit. Për afërsisht, 4 vite i bie. Pa. Në këto 4 vite, arritë të kuptoje, zëmos, kur vitin e fundit, nëse vajza juaj, 16 vjeçe, e re, mund të kishe nisur në një lidhje, në një njohje? Jo, asë dhe një gjë nuk kuptoja se kishte një tip si tip djali, kuptonë? Edhe nuk isha dyshu pra si gjë më tonë ti për vajzën që të kishte në një lidhje me ndë një djali, në asë një mënyrë. A kishte shprehur ndë një shqetësim, vajza juaj? Jo, absolutisht asgjë. A e doli nga shtëpia për të vajtë dyqani bukës? Po. Dhe dyqani bukës ka qenë shumë afër? Po, shumë afër. Ju kujtohet ora, ka qenë drek, mes ditë, pas dite? Po, si mbas dite më duket se së mbaj mund shumë mirë. Dhe besoj që fqinjët, dikush për tyre mund ke qenë jashtë, apo qoftë ajo shitja e dyqani të bukës? Si ka mundësi? Nuk, ndoshta s'ka arritur dhe ke buka, nuk e di. Unë nuk di gjë asgjë më tonë ti ka vajti ke dyqan një bukës, apo jo unë e njësa për bukë, pas taj unë kur mora më tonë ti e kërkova që nuk po i gjeja, unë arrita, u shtrova dhe më psiqiatrinë e Elbasan. E qartë. E unë për fare, si e ku liber. Dhe e kuptoj, ndërkohë i dashur mund të hapësh kamrën, e ke fikur kamrën që në momenti që filluam intervistën, nëse mundesh, ndoshta e ke të vështirë për ta përdorur telefonin, mundohu ta hapësh kamrën për të komunikuar bashk. Tani të shikoj. Tani të shikoj. Tani po. Të shikoj dhe ta vazhdojmë intervistën dhe bisedën tonë. Vajza juaj doli dhe nuk u kthye më dhe asnjë fqinjë, asnjë person nuk arriti ta shikonte rrugën në të cilën ajo mori. Në atë vit, në vitin 1995, nuk ka pasur kamra sigurie në rrugë, biznese private, si që ndodhë sot fatmirësisht. Jo. Ndoshta e kanë parë, ndoshta e kanë bërë për inate, nuk më kanë thanë mu e ka marrë dikush, ku di unë gjatë dhe mu në shkreta. Unë ma to forcat e mija, si non e kam kërku gjitha ndej dhe nuk arrita si konkluzion të gjej vetëm që më kanë thanë që jo ka i këtu, jo ka i katje. Ku ti besoja fjalve dë njës nga që kuja unë e shkreta e vetëme. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Mardhënja juaj me vajzën si ka qënë? Duke menduar që një pjesë të... Me gocën, mirë ka qenë se unë e kam gjumu gjithmonë, gocën kam shku e kam pas nga Durrësi në Vlorë, nga Vlora në Shkodër, unë gjithmonë e kam lanë fëminë, e kam gjumu fëminë, gjithmonë shkoja. E kuptoj. Nuk e kam lanë unë gocën e kam dorëzu në Bekotrovin i Durrësit për arsye shëndetësore të mia. Jo, s'pja kam falë fëminë shtetit. E kuptoj, për shkak të rrethanave në cilat ti ndodheshe, nuk ishe mirë edhe me shëndetin tënd, u detyrove të alieni një jetimore, kur fillimisht vajza u vendos në jetimore në qytetit të Durrësit, më pas kaloi në Tiranë dhe në Shkodër. Dhe ti e ke ndjekur në të gjitha institucionet dhe e ke takuar vajzën tënde. Pa tjetër, në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, nga Durrësi kanë shumë Vlorë, se ishte vogël, kurse në Tiranë e kanë sjellë në klasën e parë. E qartë, pra keni pasur marrëdhënie të ngushta me njëra tjetrën? Po, si jo, gocën se kam lanë asë me i venonë. Unë gocën e kam gjemu këdo, gjemë a kanë që gocën. Dhe unë uroj që ajë t'jetë mirë, t'jetë shëndoshe mirë, t'ketë vazhduar jetën e saj, me shpresën që mund të në ndjeki. Ajë, ati dua, o dita unë du vetëm t'jetë gjallë dhe t'jetë mirë, ajo jam mirë dhe unë. Po t'jetë keqë, ajo jam keqë dhe unë. Nuk du asë i gjo, vetëm t'jetë mirë, t'i shikoj
ti dëgjoj zërin dhe ti shikoj fytyrën si është se e kam harruar. Kam 27 vjet që mbaj te gërmën këtu në qafë. Dhe e shikoj varsen që mban në gërmën fë të vajzës tënde. Ndërkohë arritët nëpërmjet policisë, flasim gjithnjë për vitin 1995, vit që vajza juaj u largua, a mësua ndonjë emër konkret, kush ishin personat që e rëndyen? Jo, absolutisht asnjë lloj emri nuk kam mësuar. Asnjë lloj emri deri tani. Ato vite kanë qenë vite te të vështira për shqiptarët. Shumë të vështira, ndonjë unë e vetë me femër, që mund bëja unë? Në ato vite, flasë për vitet 94, 95, deri në vitet 97, janë vitet të cilat kanë numrin më të lartë të vajzave të trafikuara nga shqiptarët, për fatkesisht, nga vëllezërit e tyre, drejt shtetit italian. Dhe fatkesisht, vetëm në redaksinë e emisionit pa gjurmë, janë 10 raste të denoncuara nga prindër, si që jeni dhe ju e dashur Olivia, që kanë denoncuar humbjen e vajzave të tyre, të humbra për gjatë këtyre viteve, 94, 97. Unë uroj dhe shpresoj që të marim lajme të mira për vajzën tuaj, fatmirësisht, studio e emisionit pa i gjurëm, logoja... Shumë faleminderit për emisionin e juaj, se unë ndjek vazhdimisht, edhe unë nuk di që të hynë për këto emisione, po vajza e një shokës time, më tha, teta Olivia, do të ke emisioni pa i gjurëm, të sa ty kanë gjetë shumë njërës, ta. Ta është pa tjetër hytë, ta shumë të propen për njërë emisionin pa i gjurëm, këtë ju në shkrejtë atë. Dhe bërë mirë. Edhe... Bërë mirë që unë edhe. Edhe këtu partikisë ke emision, juaj unë ndjek vazhdimisht edhe jam shumë e lumtur për disa nëna që e kanë arritur, ja keni gjetur fëmijët. Se realisht... Dhe sukses të urojnë në programin e juaj. Keni bërë një punë shumë të madhe dhe vazhdoni të aboni. Unë të falenderoj, sinqerisht, Olivia, në fakt pa gjumë është tashmë një dritare që shapun ekranin Report TV dhe meret kryesisht me njerëzit e humbur, me historitë të tilla, si që është edhe historia e vajzës tuaj. Fatmirësisht, po të thoshja, logoja e Report TV ndiqet kudo tashmë, jo vetëm brënda teritorit të Shqipërisë, por edhe jashtë, edhe në përmjet kanalit ton YouTube, dhe është e rëndësishme për ne audienca, jo për të bërë konkurencë, por audienca për të thithur informacione. Unë uroj dhe shpresoj realisht që të kemi informacione dhe lajme për të zbuluar të vërtetën, për të gjetur një adres të vajzës tuaj. Ta uroj me zemër të gjë. Ishala si jetë ime shumë e lodhur, dhe zemëra ime shumë e lodhur. Vetëm një bërët mirë presë. Ndërkohë Ligjia do më ndihmoj me pasaportën televizive edhe në wall, sepse e kemi edhe në ekran në foton e Fjorda Kipes dashur miq. 16 vjeçaria e asaj kohe, nëse është shëndoshe mirë, e theksoi bjetje 43 vjeç, jetonte me nënën e saj në qytetin e Durrësit, doli nga shtëpia në prill të vitit 1995, datën nuk e ka fiksuar nëna, pasi kanë kaluar shumë vite, ajo doli për të blerë bukë në dyqanin afër banesës dhe nuk u kthye më në shtëpi. Dyshohet se 16 vjeçaria e asaj kohe u rrëmbye nga dy persona, dy vëllezër nga qyteti Vlorës dhe mund të jetë trafikuar drejt shtetit italian. Unë ju bëj thirrje dashumish nëse e njihni historinë e Fjorda Kipes nga Durrësi, një histori e trishte kësaj vajze e cila erdhi në jetë jashtë martese, nëna për shkak të rrethanave në të cilat jetonte, por edhe për shkak të shëndetit të saj u detyrua ta linte vajzën në disa jetimore. Dhe në moshën 12 vjeçare ajo e merr vajzën nga jetimoria e qytetit të Shkodrës dhe bashkohen të dyja në Nebi në qytetin e Durrësit, por fatkeqësisht vetëm 4 vite jetuan bashkë, pasi në moshën 16 vjeçare, konkretisht në vitin 1995, vajza humbet kontaktet me nënën. Nëse ju e njihni, mos hezitoni, lidhuni direkt me studion e emisionit pa gjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. E dashur Olivia. Urdhë. Ti sot jeton në shtetin grek. Po, jam punoj këtu, punoj kë një zonjë, mbaj një zonjë. E qartë, e kuptoj, përpiqesh të punosh për të mbijetuar dhe për të vazhduar jetën. Nga momenti që humbe vajzën, pas sa vitesh u largove dhe emigrove, drejt Greqisë? Unë kam hikur edhe kam ardhur dhe në kanë kapur, kuptoj se unë jam pa dokumenta dhe tani që do vi pa dokumenta jam, do vi. Jeton në mënyrë ilegale në shtetin grek? Po. Por sa vite u bo që jeton aty?
Po shkoj e ti në kamit, më shumë kam një ditë në Qipëri, më tonë ti edhe këtu rri 4-5 muj, 6 muj vi. Sepse, më the pak më parë... Sa të punoj të më urdhëra? E kuptoj që punon për të jetuar, se po nuk punove nuk jeton do të realisht. Por, më the pak më parë, ndoshta e dëgjova dhe unë gabim, Olivia, që më kanë thonë që vajza ka ardhur dhe më ka kërkuar. Po, ka ardhur, po, më kanë thonë që ka ardhur. Asa po ke që i larguar nga Durrësi. Ndoshta vajza mund t'jetë rikthyer, ka vajzur te banesa, ku keni jetuar të dyja së bashku dhe s'të ka gjetur. Vajza ka ardhur, më ka kërkuar, unë kam qenë në spital leshtruar. Po. Edhe kam pasur prindit gjallë. Dhe ka vajtur ke prindit, edhe ka ardhur me këtë një djalë nga Struga. Çfarë viti bëhet fjalë? Pus nuk e mbaj mend me mamën, ke që nuk e mbaj mend, kam qenë në Struga në spital s'maj mend. Por që të orientohemi pak se i bie që ajo s'paska humbur në 1995. Nëse prindrit e tu janë të sigurt që ka humbur të ka ikur në 95, edhe se ku mund të ketë vajtur, nuk e di. Edhe do këtë ardhë më mbrapa që më ka kërkuar mua. Unë kam qenë në shtruar në spital dhe ka hikur sa i ka taku prindit edhe ka hikur. I ka thanë që ty mamit që erda. Edhe ka hikur asë një adresh nuk ka lanë asë një. Prindit nuk jetojnë. Prindit nuk jetojnë më fatkesisht në... Por ajo ka ardhë me një djalë nga Struga. Dhe ka takuar prindit e tu duke i lëmë porosi gjyshërve që të njoftonin ty. Ti i ke qenë fatkesisht në spital në atë kohë. Po, kam qenë në spital dhe nuk e dinte as mami, as babi që unë ishë në spital, kam shkuar në rast urgjente. Do shta, mund të përqendrohesh pak në momenti që vajza iku në 95-ën, muaj prill në 95 dhe ti ngele e vetme, e përjetove shumë humbjen e saj dhe shumë se normale, të unë basë është vajzën ku ka më keqë. Pas sa kohë ti përfundove në spital? Pas një viti, pas dy viteve? Jo, në spital kam mbas i ka i goca, mi fjallu në shtrova në Elbasan, pas ta i më tonë ti jam shtru në maternitet në spital në atë konë në urgjent, mbas 5-6 muajve. Pra, që i bje në muajnë prill të 1995, vajza juaj humbi u largua pas 6 muajve, që i bje diku fundi vitit 1995, ajo ka ardhur dhe ka takuar gjyshrit, gjyshen dhe gjyshin, me një djalë nga Struga. Po. Që do të thot, nuk ka ndodhur diçka e keqe me fatin e saj, atë ditë prilli që doli nga shtëpia dhe u zhduk palën asnjë gjurmë. Po. Unë uroj... Ta shkut di unë e shkrita, vetëm Zoti. Unë uroj dhe shpresoj që ajë të jetë në këtë jetë, mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e saj. Olivia, pas kaq shumë vitesh, kush është mesazhi që do t'i përcjellë e vajzës? Vajzës dimi do t'i përcjellë dy mesazh. E dua shumë, kam vite që e pres dhe do t'a pres, dhe shala është gjallë, të dalit më thot, mami, unë jam mirë, dhe unë do t'je mirë të baktën, kur t'i kemë botën të tërë, t'i kemë me në të mledhme. Të uroj me zemër e dashur Olivia të bashkohesh sa më shpejt me vajzën tënde Fjorda Kipen. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje direkte, ti do udhëtosh shumë shpejt drejt Shqipërisë, ne do takohemi të dyja edhe nga afër, do të kem edhe këtu në studio. Unë të premtoj që edhe në ditët në vijim, pasi edhe pak javë na kanë ngelur dhe e mbyllim sezonin për këtë vit për të riardhur sërish në shtator, por unë do mundohem që edhe gjatë këtyre javëve ta nxjerr pasaportën televizive të vajzës tuaj me shpresën që mund të marrim lajme dhe informacione. Odeta, unë do vit në takoj o të martën ose të mërkurën. Por për këto detaje flasim pas kuintave, pak rëndësi ka e hënë, e martë, e mërkurë. Unë të garantoj që nga hëna në të shtunë e imi zdo ditë në zyrat e report të vë. Mirë, të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Edhe unë shumë falenderit dhe suksesin e emisionin e juaj. Të falenderoj, Olivia, të falenderoj. Dhe për para se të bëjmë bjullin, sepse nuk kam më kohë televizive, le ta japim me njerë foton e Fjorda Kipes dashumisht, 23 vjetë që i bjeti jetë sot, dhe në lindja Durrës, u largua nga shtëpia
një ditë prilli, nuk e mbanë më në saktë datën, të vitit 1995, 16 vjeçare e saj kohë doli për të bler buk dhe nuk thehet më në shtëpi. Kanë kaluar shumë vite, nësa ajo shëndoshe mirë e theksoj dhe njerë i bie tje 23 vjeç, u bëthive dhe shumish, nëse keni informacion, e keni pare, dini të vërtetën, se çfar ka ndodhur me fatin e saj, mos hezitoni, lidhuni direkt me studion e emisionit Paqurm. Dhe kështu kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë për të ritakuar bashkë sërish nesër, mos haroni, Paqurm vjen live tek ju çdo ditë nga hëna të premte ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.